Brenda muaj dhjetor pritet të përfundoj spitali i sëmundjeve të brendshme në qendrën spitalore universitare Nën Tereza. Lajmin e ka bërë të ditur ministrja e shëndetësisë Ogerta Manastirliu gjatë inspektimit së bashku me kryeministrin në kantierin e ndërtimit. Ndërtimi i spitalit ka vlerën e 14.8 milionë euro dhe pritet që të ketë një kapacitet prej 271 shtretërish. Brenda dhjetorit siç tham, përfundon këtë spital dhe rrisia në këtë spital të ri është e gjithë shërbimi urgjencës polivalente. Do të kemi 271 shtretër të ndarë si pas shërbimeve. Pasi kjo struktur të nisë të funksionoj, godina e urgjencës aktuale do të shëndërohet në spital ditor për të shmangur kështu fluksin në shërbimet e ndryshme. Ndërkohë që ambientet aktuale ku është urgjenca do të shërbejnë si ambient e shërbimi për qytetarët, por me gjitha përfundimin e një spitali të ri ditor, ku do të ketë edhe më shumë eficiencë shfrytëzimi i shtratit pra dhe duke ndihmuar gjithashtu kapacitetet në këtë spital. Veç spitalit të sëmundjeve të brendshme, është edhe ai pediatrik i cili shumë shpejt pritet të trajtojë pacientët e vegjël.